Po për momentin një, verë dimën me banu një. Një, Që kjo është? Po këtu i moj men 4-50 shpia, mo, tash. 4-50 shpia. Po një 16 tash janë këtë me një kali. A pe pene heq? Qajnë? Po. Po dy herë në ditë. Dy herë në ditë, ja, s'pja doni, ja. Ja, nuk e da. Rrjet ka, po, edhe rrim, po. Meta pa i bleni por çizmet lastikit o Agim. Sa bojnë edhe? Sa bojnë, të një të gjoja. Janë një 16 copa për momentin. 16. Me të vogla, me të maja. Po, përshëndetje për Kate, sot jena në fshatin Krani Del, Kamenicës, dhe jena taku me Agimin, Agim Selishta, Agim qysh je, Mirë se, me shnet, po shkoj. Shakon këtë Krani Del, Po, së ti shka me thonë, njerëz pak. Njerëz pak, ha? E, ka gjallnika pak, ama. Sa shpi janë Kate në Krani Del? Po, për momentin një, verë dimën me banu një. Me banu verë dimër veç një, ha? Që kjo është? Që kjo, e aty? E kanë lanë, dimnet kanë shku në qytet. Dimër në qytet, po fermën pe majnë, ha? Fermën, jo ferma, për momentin e kanë thatë. Edhe fermën e kanë thatë, ha? Për momentin e moni mezmi, se i ka shit në vjesht, i ka shit. E moni mezmi... Me mund shapet. E poshtë, që të ma poshtë? Edhe aty ke një... Ati ka, aty ka. Aty janë zati, tesh nga shkollën. Po, që aty? Po, aty ka, ja, aty ka. Hajde, vazhdojmë, edhe ata po udhëtojnë, ha? Po, po, jo, edhe ato, jo ato banon në verdimën aty poshtë. Dy, do me thonë, Kranidel, a, me ty dy. Se, jo, do me thonë, qëto shpia shka janë, kanë, edhe poshtë që kanë, në qitë mahallë, selisht, Veç ti? Po. Sa shpia i morë men këto që janë? Po këtu i moj men 4-50 shpia, mo, tash. 4-50 shpia? Po, për momentin. Për momentin një. A po him këtu? Po, him, po him. Ashta loq, po shka mi bo. A, e kum ditë ku kum ardhë. E, po, vëlla. A? Po, është pak loq, po. Mos me pas ditë. S'kemi shka i bojmë. Hajde që kënej, që tu? Ti Agim po mirësh me lopa? Po me lopë, ma... Sa copa i ki? Janë një 16 copa për momentin. 16? Me të vogla, me të maja. Po i ki lëshua? Po do A po. vetë pi lëshon, a? Po i përcjellmi ka pak. Ka pak. Ka pak i përcjellmi. Për hak të kërcinave dhe... Na po ka i që kërcina? Ko një katonarit vëlla në vjeshtja kanë dëmtu e një dy copa. Që atë poshtë po që e ferma poshtë. Shka po ka, ujqi, a? Ujqi, po, ujqi të dërmoj, se arusha jo. Arusha s'ka. Që to si ke lëshua? Që kjo se kom lëshu, kjo frikë u shtua, i ka bo binak, tash ndesh mi him pak mi këshirë. A, ja, binak, të pa i këshirë s'po boj ka. Nështë ka pak dritë, E, po. që më sanin se ja lëshojnë a dritë. E, lëshoja dritën. Qëta dy, a? Po, s'ka 4-5 ditë. 4-5 ditë. 4-5 ditë s'kanë mash. Ja, Mash janë të ditë. Të dytë mashi, a? Po. Që sa të mirë. A gim të japu mirë është për tomël a për mish? Ma shumë për mish. Ma shumë për mish. Tomlin janë në vjetave dhe e kemi larg në venin këto për... E nuk po vje kërkush mi mora? Jo, këtu s'vjen, e me quna... Pak problem. Pak, është pak problem. A pja vlen, a gim? Po ja vlen, bese që tu imi... Ma si po rrithu i që tu edhe ja vlen, a? Ja vlen ka pak. Se babe babjesh që tu. E tani... Këto i ke maru vetë? Po. Që sa i ke maru vetë? Po i ka, më nëherë mas lufte, i ka një gjithë... Shëre, shëre, qajin, av, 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 av. Heq më stanin ty. Ky vllavi, a? Po, hakia ke. Dhe që to e ki ja edhe në një qele? Edhe që të vlla kem. Bollë, thuj që kjo, a? Po, këtu shka rrim. A këtu? Këtu shka rrim, po. Ka i keni qertë? Po, na për Gjilane, njanë, në Gjermanie. Në Gjermani? Po. Ja. Lëre shpijeti. A po të ngonë ma shumë ky a ti këto? Ja, unë e ngoj. Ti këto për ngona? Pak ma i ri ashtë. Ma i ri, a? Pa i ma i ri, ma i meqëm. Ma e di kohën e sodit kjo. Po. A? Po, veç. Do të me ngu të madhe. Në ka meqë është të thuj me ngu të madhe, se s'po din fort, po. A po lodhë jo? Vallaj e mirë. Verës apo mushët? Po, mushët gjelbrem. Gjelbrem sa dush. Hajde shomi, me qëto punimet me drasa e pas një bu perfekt. Babloki sa u konë gjallë, aj. Babloki, a? Se s'pjo vyu, na? E, që henti më sanin. Agim, qaj i mirë, pepin e heq. A pepin e heq? Qajnë? Po. Po, dy herë në ditë. Dy herë në ditë, ja, s'pja doni, ja. Ja, nuk e daj. Bravo ju koft. A po keni rrjet rrym? Rrjet ka, po, edhe rrim, po. Edhe rrym, po, nuk e keni Rrimën e problem. prish frima këtu është bagi e kodër. E prish frima, kranezi kër bohot kanë herë. Po, E prish, a për ndryshe më në anal nuk në anali. Ne pagujmë normal, a më në anal jo. Shka që ky kamion kështu? Kjo, ki ka ardhë pe Zvicrë, bile një katonarit është. Kurs pas na po. Për bujqësi është. Po, a? Interesant, ku ka kurs pas na po. E, kjo rapid një farë marke thirrat, bile një katonarit është këtu. Po është te kjo firma e kanë shtëpijat. E ma kalon, ka hanë puna me ta. Ja, interesant ku ka, a? I mira, ky bash, do më thonë Zvicra, do më thonë pe Zvicrës ka ardhë, e Për shka po të kryen punë ky mas shumti? ky që spleh me ta, e shkepin në përara, edhe son bajmë, apo din, Këshare sa. ngrej me të të katat rrota, e do më thonë ky janë i marum për bujqësi. Janë konë dy lloj. Një lloj që si janë konë për me mbledh sonën vetë e ka pas ato grebuja për funi. Ama tani na ja kemi ndru këtë farë prekulicën, ja kemi bë pak më ndrysh. Se neve s'na kanë hi punë ata, farë grebuja. Jo, çku ka. Edhe knepi mon gjonë, a? Po që këne i mojda. Po për momentin s'janë këtu, do më janë në mali, i kum shu. Sa copa i ki? Po një 16 tash janë këtë me një kali. Qëtu e kam një farë mazi. Ku e ki? Në shu tash që ka, nashta e shohim i dikon. Me eta pa i bleni por qizmet lastikit o Agim. Ose këthe këtë qanë në adil që? Kali, a ki për... E, kalin veç për qef, po A pi hyp në herë? ka pak se halo i ri është, halo, Halo i ri, a? halo 2 vjet nuk i ka. A ta ka marrë menja me lëshu venin e herë? Jo s'ma ka marrë menja halo, se ne kum vendos. Sa vjet i ke bo? A vjet, bash nam, Nam, 40 e kusur. 40 e kusur. Venin e jeshëm verës këtu... Lezet, a? Verës a mirë. Këto pishat i pas një të mira. Po, E që kjo? kjo është si losa, që është me thonë, qimir bëjmë. Bile një dajs tem është. A po punoni, po shitni, a? Po, e ka firmë. Do më thonë, gati si lloj firme, paguan edhe për shtet ka pak edhe shitet, normal shitet. Perfekt. A ke shit hitë si vjet? Jo, si vjet, jo. S'të kanë rrit halo me shit, a? Jo, jo. A, po, ja që tu pamjen e pas, që e mazi. Që to e ki, a? Po. Buna. Buna. Aha. Ajde, se femën është. Që atje o goshti, a? O goshti janë që të në gropë, që drejtimin, a prit që që maru në gropë. Qaj i mirë. Kush e ka qitë? A ki, a? Po, është, kam edhe një motër këtu, është e martume normal, po veç jam musafir. Edhe, po, si edhe hakia qëtë, sa problem. A, qajin e mirë. A nej? Sot larë. Sot larë. Sot larë. Edhe ato janë dëmon me Kosovë. E që e tuma në aton, që po do këtë, tati janë është Qaj kodra? Po, qaj kodra. Në aton është? Shka të ishë në aton është kufi. Me Bujanovc, a? Po, me. Edhe në qitë kodër, që si të dilsh veç me hinë aton, është ulla, shka të lëshesh ullën me hinë aton, hinë në Serbis. Hinë në Serbis. Që është të po thajnë? E jo një edhe ajo, po. Është... Po na i kanë marrë se. A po vinë verës hiq? Dalin, musafir, dalin. Këto villat ishin maru loqk. Që aty kryet rruga, a? Që aty. Që soja u kanë shtru rrugën? Po, vallaj, tash. 2022-ën apo. 22-ën. E deri në 2022-ën? E pa asfaltume. E pa asfaltume, ama u konë e qarkullueshme? E qarkullume me qikëzorit. Me qikëzorit, a? A dimër s'po ka mo, a? Tash ka ndryshu klima. Jo, jo, nuk ka. As këtu s'pe mana, edhe pse nalësi. Janari pa, një 20 cm borë, 25 cm, që ki janar që shkoj, po. Që, po që shkoj. Ke në të një dhe e mon, të se është pak si nalësi e mon, po. E mon borën, bjen të një e mon. A më këshyre gjelbrem, halo? Po, po. Jo, jo, dhe më honë... Milshu me kullot lopët këtë vakt. Po, midisi dimnit. Midisi dimnit. Si të qohen neve me... Në sa po qohesh? E fali sa bohen, kanë herë mik, po... Kanë herë tik. Munona mos me lon me Po ta qet ai, kanë i argana. Të mlon pak. Mlon. Ka i bje ki vila qështu, a? Me, po. Qështu. Qështu. I saktë këna, a? Po, po. Sa bojnë edhe? Sa bojnë, të një të gjoja. Pi sa bojt mo? Jo, jo, të në 10, 9, 10, të një kaftjall, i hadhë, për vete të një. Për vete? Po, kaftjall, buk qaj. Edhe ja gjithë ditën, a? Po, të një katon, të ka, diçka punë ka. Apo del me eciq? Dal, kur kam kohë dal. Amo, jo, ku më ditë sa. Shkoj vizitoj familjar, të ma. Gilan shkoj e kam. Motra vllazni. A po vine që ata? Po, jo, dalin ata. Kur a kitë në Gilan, jo, no? Po. Ku janë në Gilan? Po, që më thonë tash janë shkept ka shkolla Arbrisa që ka Velekinca që anë janë shumica. Shumica anej. Kamenicë si janë dalë? Jo, Kamenicë jo, një gjallë të migjës, po e kam, në fakt, të migjës babushit tem, po. Kusheri, dytë kusheri i bjenë, më konë. Ata në Kamenicë. Po. A qertë janë shumica në Gilan. A po njët na e zonë këtu? E njët kërra qetë. Kërra qetë. I Hogoshtit njët, i Mëqevercit njët. Njët. Dhe i Karaçevës kanë herë, kërra të frin jugu. Njët. Faleminderit shumë. Allahu të shpërbleft e shihem për të mirë inshallah. Faleminderit edhe juve.